Pasi ta dëgjonit këtë video, do t'i përdorit më shumë gjethet e lakrës në trupin tuaj. Medikamentet natyrore kryesisht nuk kanë asnjë efekt anësor, si ndër recetat popullore më të përdorura mund të rendisim edhe lakrën. Lakra shpesh është e përdorur në sallata, por a e dini se ka përdorime të tjera të lakrës përveç konsumit të ushqimit? Gjethet e lakrës janë një nga elementet më të mirë për shëndetin e trupit. Lakra është gjithashtu e dobishme për trajtimin e problemeve të veçanta shëndetësore të tilla si gjëndra tiroide ose dhimbje e kokës. Përveç një përbërësi i shkëlqyer në përgatitjen e llojeve të ndryshme të ushqimit, lakra është gjithashtu e dobishme në trajtimin e disa problemeve shëndetësore. Nëse gratë përjetojnë dhimbje të forta për shkak të ushqyerjes me gji, kompresat me lakër do ju vinë në ndihmë, i mbani për 20 minuta dhe më pas e shplani. Gjethet e lakrës janë të mira për dhimbjet e kokës dhe dhimbjeve të nyjeve. Sipas Healthyside, duhet i përdorni ato si kompresa për të lehtësuar më mirë gjendjen tuaj.